Përshëndetje dhe mirë se erdhët në aty sot ku ndër zhvillimet kryesore do të ndiqni. Seanca në SPAK për ish zëvendës kryeministin Arben Ahmetaj lidhur me shitjen e ish fabrikës bukur është thyrë për më dy shkurt. Mbrojtja konsideron të pavlefshme kërkesën për gjykim ndaj Ahmetaj dhe kërkon të kthehen aktet për hetim në SPAK. Gjykata e Tiranës liron nga qelia Walter Bamin, i arrestuar pas atentatit ndaj Gentian Betes në Larush të Fushkrujës, ku mbeti i vrarë kunati i tij Ramazan Sino. Gjykata zbuti masën e sigurisë arrest në burg ndaj tij në arrest shtëpie për shkak të kalimit të afatit 6 mujor të paraburgimit. Gjykata kushtetuese shqyrton sot padinë e deputetëve të grupimit Gazmend Bardhi dhe Sali Berishës për marrëveshjen me Italinë për emigrantët. 30 deputetë të grupit Berisha Bardhi e konsiderojnë marrëveshjen antikushtetuese. Albin Kurti dhe Aleksandar Vučić u bën bashkë në një panel për diplomacinë në Ballkanin Perëndimor gjatë Forumit Ekonomik Botëror të Davosit. Kryeministri i Kosovës tha se siguria gjeopolitike e rajonit tonë është thelbësore për sigurinë evropiane. Pakistani ka nisur sulme me raketa në Iranin fqinj dy ditë pasi një sulm iranian ndezi marrëdhënien midis shteteve bërtamore. Dy vendet lëshojnë akuzat të ndërsjellta për strehim të terroristëve. OSB vazhdon takimet gjithë përfshirëse për reformën zgjedhore pas dy bashkëkryetarëve të Komisionit Posaçëm për të reform ka takuar dhe përfaqësues të opozitës. Për më shumë detaje do të lidhemi me gazetarin e A2CNN Anesti Bajramemaj. Anesti, të përshëndes, atëre përfaqësues të opozitës u takuan ditën e djeshme me kryetaren në detyrë të presidencës së OSB-s në Shqipëri, zonjën Clarisa Pastori. Një takim me dyert të mbyllura, por gjithsesi përfaqësuesit e opozitës kanë bërë të ditur pra se cilat ishin mesazhet në këtë takim. Po, Andi, OSB-ja ka pas një agjendë të gjeshur ditët e fundit, pas një letre të marrë nga dy bashkëkryetarët e reformës zgjedhore, zoti Enkelida Liberi dhe zoti Damian Gjiknur, që kërkonin asistencë të kësaj organizate për reformën zgjedhore, ata janë treguar të gatshëm dhe më pas kanë nisur takimet. Si fillim ata takuan dy bashkëkryetarët ku diskutuan me ta lidhur me zhvillimin e mëtejshëm të kësaj reforme, por edhe se si kjo reformë duhet bërë. OSB-ja ka theksuar që në takimin e parë se reforma duhet të jetë gjithëpërfshirëse. Të njëjtën qasje kanë pasur edhe në takimin me zotin Bardhi, zotin Mediu, zotin Bylykbashi dhe zotin Vasili, që janë përfaqësues të opozitës, por që nuk janë pjesë e tryezës me bashkëkryetarët e reformës zgjedhore, pasi kërkojnë rikompozim të kësaj tryeze, pasi sipas tyre nuk duhet një aritmetikë matematikore, një konsensus aritmetik për konsensus, por duhet një konsensus gjithëpërfshirëse. Dhe këta përfaqësues të opozitës kanë marrë nga OSB-ja sigurinë se reforma do të jetë gjithëpërfshirëse dhe ata do të jenë pjesë tryezës së të gjithë reformës zgjedhore për të pasur një reformë sa më të duhur për zgjedhjet e ardhshme që të mbahen në vitin 2025. Mirë, le të ndjekim një pjesë nga ajo çka tha për A2CNN sekretari për çështjet ligjore dhe zgjedhore në Partinë Demokratike Ivi Kaso. Shpresojmë deri minutën e fundit që të reflektohet vullneti i deputetëve të opozitës. Ju shpresoni që të zvendësohet zoti Alibeaj në minutën e fundit? Po nuk reduktohet në çështje Alibeaj Bylykbashi. Është parimi. Opozita i zgjedh lirisht përfaqësuesit e saj. Siç i zgjodhi momentin e parë, i zgjedh momentin e dytë, në tretin, në pestin deri në fund. Të ndryshohet përbërja. Dhe i ka shkruar një shkresë zyrtare, po i ka shkruar një shkresë zyrtare zonjës kryetare të parlamentit, e firmosur nga 43 deputet që janë më shumë se gjysma e grupit parlamentar, janë shumë misa dërmuese e grupit parlamentar, siç i shkoi për ngritjen e komisionit, të marrë të respektojë ligjin, kaq dumni. Të respektojë ligjin, të respektojë rregullorin e parlamentit. Nëse gjë nuk ndodh, zoti Kaso do të thotë që të premten, nuk do të shkoni. Po ku të shkojmë? Të ky komision. Po komisioni ngrihet mbas ligjit, mbas kushtetutës, mbas rregullorisë së parlamentit. Qofse komisioni ngrihet sipas qefit, zonja në fjalë kalon e premte të shtunën, mund dojë ta mbledhin surrel komisionin, të vendin surrel, ta bëjnë komisionin. E qartë. Qofse e lëm tekave të majorancës, mund të heqë dhe Aliberin dhe të caktojë Bledi Çuçin, kryetar nga opozita. T'ja pranojmë dhe atë. Anesi, duke ndalur të ajo që tha në fund pikërisht sekretari për çështjet ligjore dhe zgjedhore në PD-në Ivi Kaso, puna përmbajtësore rifillon në të premten dhe përshpejtohet në javën e ardhshme, të paktën këtë deklaroi pikërisht kryetaria e OSB-s në Tiranë.
Po, kryetaria OSB-s në Tiranë ka deklaruar se puna duhet përshpejtohet, po ashtu edhe zëra nga majoranca dhe nga opozita kërkojnë gjithashtu përshpejtim të punës pasi koha nuk është në favor të tyre. Por ditën e premte që është mbledhja e parë duhet duket se do të jetë betejë e parë mes opozitarëve pasi një pjesë e tyre kanë deklaruar se ata nuk do të marrin pjesë, siç edhe zoti Kaso e tha ditën e djeshme në ditar në A2CNN. Sipas tyre, nëse nuk do të merren parasysh kërkesa për rikompozim të reformës zgjedhore, atëherë prania tyre është e kotë pasi ata e quajnë farsë të gjithë atë çka do të prodhojë ky komision i reformës zgjedhore. Kujtojmë këtu se 43 deputet të Partisë Demokratike i kanë dërguar një letër Lindita Nikollës që në muajin tetor ku kanë kërkuar përveç se zgjatjes afatit që të reformës zgjedhore pasi afati i reformës zgjedhore mbaroi para pak muajsh dhe më pas u votua në parlament për zgjatjen e këtij afati me 6 muaj të tjerë, edhe pse nuk kishte zhvilluar asnjë mbledhje komisioni dhe nuk kishte bërë asnjë punë, sërish parlamenti nuk pranoi që të ndryshonte për bërjen e komision të reformës zgjedhore. Partia Demokratike, grupi parlamentar i drejtuar nga Gazvend Bardhi, ka kërkuar që në krye të herës që të ketë një bashkëkryetar të ri, pasi ata nuk përfaqësohen më nga Enkelia Deri Bej, pasi siç dihet situata në Partinë Demokratike tashmë janë disa pjesë të Partisë Demokratike si në parlament, por edhe jashtë parlamentit ku Ali Bej është mbështetës i zotit Luzim Basha dhe është jashtë grupit parlamentar që drejtohet nga Gazvend Bardhi, por edhe mbështetet edhe nga zoti Berisha. Sipas 43 deputetëve që kanë firmuar mosu shkresën që janë dorëzuar në parlament, kërkojnë përveç zotit Ali Bej që të ndërrohet me zotin Erd Bylukbashi, por të ketë edhe ndryshim të përbërjes, pasi në një prej anëtarëve që ka qenë në sesionin e kaluar në reformën zgjedhore, është Grita Duma, e cila tashmë nuk është më deputete, por ajo nuk është ende nuk është zëndësuar. Dhe ky është ngërçi që ka lënë pezull për muajt e fundit mbledhjen e komisionit të reformës zgjedhore, por jo vetëm ky, pasi në muajt vitit të shkuar, reforma zgjedhore nuk është mbledh edhe për arsye të tjera të mosmarrveshjeve mes majorancës dhe opozitës, si për kalendarin e punës, por edhe për çështjet që do të diskutoheshin, pasi ka ngjecur në pikën ku ekspertët duhet të sillnin raportet e tyre rreth propozimeve që u bën nga të dy kampet. Pra ky është ngërçi pse ky komision ka qenë i rëndësishëm, komisioni pra i posaçëm për reformën zgjedhore ka ngecur për rreth 2 vite. OSB, siç e theksuam në fillim, ka vazhduar takimet gjithëpërfshirëse, por ka deklaruar se do të ketë takime të tjera gjithëpërfshirëse për këtë reformë kaq të rëndësishme. A kanë agjend pra në ditën e vijim takime të tjera prezenca OSB-s? Pritet që edhe në ditën e vim të ketë takime edhe me aktor të tjerë si brenda parlamentit po edhe jashtë parlamentit, pasi prezenca e OSB-s në Tiranë e ka theksuar që në fillim që reforma nuk duhet të jetë vetëm brenda parlamentit, por të jetë më gjithëpërfshirëse, pra edhe të aktorëve jashtë parlamentit, por edhe tryeza e reformës zgjedhore të ketë edhe këta aktor jashtë parlamentit pjesë përbërëse të saj për të dëgjuar të gjitha mendimet që reforma e fundit që do të bëhet të jetë më e mira dhe të kemi një zgjedhje sa më të ndershme në vitin 2025. Pritet që ditën e nesëme të mbledhet komisioni për të parë edhe agjendën se si do të vijohet më tej dhe për të parë ashtu se si do të reagojë OSB-ja nga vendimarrja që do të ketë ky komision. Duhet theksojmë se si që ka ndodhur edhe në komision të tjera, si të posaçme, por edhe të përhershme, opozita e ka bllokuar këto komisione dhe nuk ka lejuar vijimi normal të tyre. Pra ditën e nesëme, përveç se mënyrën se si do të mbledhet ky komision, do të shohim edhe formën e sjelljes së opozitës nëse ka pas një tërheqje nga takimi që ka zhvilluar zoti Bardhi ditën e djeshme me prezencën e OSB-s në Tiranë. Ishi me gazetarin A2CNN, Anesti Bajramemaj. Në fjalimin e 17 janarit për para mbështetësve të tina dhe që e quan rrugica e shpresës, ish kryeministri Sali Berisha tha se Edi Rama ishte armiku më i egër i Shqipërisë të gjitha kohërave, nga Skënderbeu gjerë mësot. Nga aresti shtëpiak, ish kryeministri tha se Edi Rama në urejtjen e ti për opozitën përdori të gjitha mjetet për asgjësimin e saj. Skënderbeu luftoj një pushtim të huaj. Kurse ju po luftoni një pushtim të brendshëm, më barbar se sa çdo pushtim tjetër që ka njohur shqiptarët.
pushtim të bëndshëm. Si pushteti një kryhajduti. Që në 8 vite varfroj, mjeroj, duke vjedhur shqiptar e gjithë beteja që zhvillohet sot midis kleptokratve, hajdutve, trafikantve, qeveritar dhe ju, popull i opozitës, popull guximtar. Ka vetëm një motiv kryesor. Edi Rama kërkon të fshehë krimet e tij. Ka të merë dhe ferë nga krimet e tij. Gjykata e apelit posaçëm ka caktuar datën 24 janar për shfrytimin e ankimit të kreut të rithemelimit Sali Berisha kundër masës së sigurisë arrestit në shtëpi që qëndron në fuqi prej 20 ditësh. Në të njëjtën çështje, gjyqtarja Iliriana Oldashi do të shqyrtojë edhe ankimin kundër vendimit që refuzoi përjashtimin nga çështja të gjyqtares Irena Gjoka. Ndërkohë si i dyshuar në kuadër të hetimeve për dosjen Partizani, Sali Berisha do të merret në pyetje më 23 janar, ndërsa 2 ditë më pas SPAK do të pyes edhe Jamar Bërmaltezin. Pak ditë më parë avokatët e ish-kryeministrit në një kërkesë drejtuar prokurorisë së posaçme kanë kërkuar leje për lejimin e deputetit Sali Berisha që të marrë pjesë në seancat plenare të Kuvendit të Republikës së Shqipërisë. Ndërkohë ka nisur sot seanca paraprake për Arben Ahmetaj në Arati për privatizimin e ish fabrikës së bukës në Tiranë. Do të lidhemi më njëherë me gazetarin e ADYS-CNN Armand Bajrami. Armand, të përshëndes, atëherë çfarë u arrit nga kjo seancë paraprake? Ëndi ishte ditën e sotme seanca e parë paraprake e dërgimit për gjykim të Arben Ahmetaj dhe sot për herë të parë prokuroria e posaçme i kërkoi gjykatës në sallën e gjyqit të kalonte për shqyrtim gjyqësor çështjen penale ndaj ish-zëvendës kryeministrit Arben Ahmetaj, i akuzuar në këtë dosje për akuzën e shpërdorimit të detyrës në lidhje me procedurën e ndjekur për privatizimin dhe më pas shitjen përmes ankandit të ish ndërmarrjes shtetërore Buka Shoa, një objekt në rrugën 5 Maj në kryeqytet. Në këtë seancë të parë, prokurorët e prokurisë posaçme kërkuan kalimin për gjykim të çështjes, ndërkohë që avokatët në sallën e gjyqit, ku Arben Ahmetaj ishte zëvendës kryeministri i cili qëndron në Arrati, ndonse ndaj tij ka një mas sigurie arrest në Burg, u përfaqësuan nga avokati Henrik Ligori, i cili i kërkoi gjykatës deklarim të pavlefshëm të kërkesës për gjykim, por njëkohësisht edhe kthim të dosjes për hetim në prokurinë e posaçme. Seanca është shtyrë për në datën dy shkurt, ku do të pritet të vijojë kjo seancë, ndërkohë që të njëjtat pretendime avokati Ligori i shfaqe edhe jashtë sallës gjyqit dhe ju ftoj të ndjekim një pjesë nga fjala e tij. Kërkesa për gjykim të deklarohet një kërkesë e pavlefshme. Aktet ti rikthehen prokurorisë, prokuroria detyrohet të njohë mbrojtjen me të gjitha aktet e tyre paraprake sekondë normën ligji dhe mandejt të filloj përsëri procedura e përfundimit të hetimit paraprake. Dhe qëndrimi i SPAK-ut cili ishte? Qëndrimi i SPAK-ut ishte që nuk pati ndonjë qëndrim të qartë lidhur me këtë pikë SPAK-ut. Gjykata kërkoi kohën e saj për të. Ndërkohë, Armand, prokuroria e posaçme vjen hetimin edhe për 7 persona të tjerë, përfaqësues Ministrisë Financave, por edhe një biznesmeni i cili përfitoi privatizimin. Pandi hetimet e prokurisë posaçme vijojnë lidhje me të njëjtën çështje, por për një zëvendës kryeministrin Arben Ahmetaj, dosja është veçuar dhe për të prokuria e posaçme kërkon kalimin e dosjes në shqyrtim, ku ai të dërgohet pra si pandehur në sallën e gjyqit dhe të akuzohet dhe të përballet me gjykatën për akuzën e shpërdorimit të detyrës. Ndërkohë që për disa persona të tjerë, përfshi edhe një biznesmen përfitues në rastin fjalë, vijojnë hetimet nga SPAK. Por nga ana tjetër, Andi, unë dua të theksoj faktin që kjo është vetëm një nga
betejat që ka me drejtësin aktualisht ishtë vëndus kryeministrja Ben Ahmetaj, pasi teksa në këtë çështje SPAK pretendon se i ka përfunduar hetimet dhe kërkon gjykimin e ishtë vëndus kryeministrit Ahmetaj për akuzën e shpërdorimit të detyrës, të tjerë prokuror kanë ende të hapur hetimin penal ndaj ishtë vëndus kryeministrit sa i takon dyshimeve të ngritura ndaj ti në lidhje me aferën e inceneratorve, ku deri në të momentin, dhe ti janë të ngritura akuzat e korupcionit, e pastrimit parave dhe fshehjes e mos deklarimit pasuris, gjithmonë lidhje me veprimet e kryera nga ishtë vëndus kryeministri në cilësin e ishtë ministrit të financave, në gjatë lidhjes o procedurave koncensionare të inceneratorve, egzaktësisht inceneratorit Elbasanit, por njëkohësisht edhe kontakte që ai ka mbajtur apo përfitimet materiale që ka përfituar sipas prokurisë posaçme nga biznesmenët e inceneratorve, por edhe mosdeklarimet pasurisë, bazuar kjo edhe në një kallëzim të bërë më vonë ndaj ishtë vëndës kryeministrit. Pikrisht për këtë çështje, ndaj tij është lëshuar dhe një mas sigurie dhe një urdhër arresti nga ana e gjykatës posaçme, pasi është caktuar masa arrestit në burg. Ishtë vëndës kryeministri vijon të jetë një person i shpallur në kërkim ndërkombëtar, por ende autoritetet lisbatuese, prokuria posaçme, por as policia e shtetit me gjithë kontaktet dhe ndërveprimin për sjelljen e informacioneve, korrespondencat që kanë mbajtur me autoritete partnere të vendeve të paktën ku dyshohet që mund t'jetë shkuar apo mund t'jetë strehuar ishtë vëndës kryeministri Ben Ahmetaj, ende nuk kanë finalizuar për ta gjetur ato, për ta lokalizuar, për ta gjetur dhe më pas për ta vënë pranga në zbatim të kësaj vendimarrje gjykatës. Armand Bajrami, të falenderoj për raportimin. Gjykata e Tiranës liron nga qelia Walter Bamin, i arrestuar pas atentatit ndaj Gentian Bejtës në Larush të Fushkrujës, ku mbeti i vrarë kunati i tij Ramazan Sino. Gjykata zbuti masën e sigurisë arrest në burg ndaj tij në arrest shtëpie për shkak të kalimit të afatit 6 mujor të paraburgimit. Bami ishte një nga personat e parë që u mor në pyetje pas atentatit, por nuk pati akuzë në lidhje me të. Ai u prangos për akuzën e armbajtjes pa leje për shkak të një arme të gjetur në banesën e tij. Bami pati mohuar dyshimet e prokurorisë si personi përfshirë në masakrën në Larushk dhe pati deklaruar në gjykatë se gjurmët e barutit në duar i kishte nga qitjet me një armë sportive me leje. Palambrojtëse pati deklaruar se mbrëmjen e ngjarjes klienti i tij ndodhej në banesë. Walter Bami ishte ndër të parët persona që u shoqërua dhe u mor në pyetje nga policia pas vrasjes së Sinos dhe plagosjes së dy fëmijëve të Bejtës. Në një kohë kur gjykatat në vend japin çdo ditë me dhjetëra masa sigurie me burg, burgjet në vend po vuajnë mbi popullimin, mbi kapacitetet e tyre. Një prej tyre është edhe burgu i sigurisë së lartë i Drenovës, i cili aktualisht ka të paktën 85 të burgosur mbi kapacitetin e tij maksimal. Burgu i sigurisë së lartë në Drenov prej kohësh po vuan fenomenin e mbi popullimit, si me të burgosur që janë dënuar me vendim të formës së prerë, ashtu dhe me ato të paraburgosur që presin të gjykohen. Një prej avokatëve që për shkak të ushtrimit të detyrës së tij ka informacion zyrtar mbi numrin e të burgosurve që ndodhen në burgun e Drenovës, jep shifrat e mbi popullimit në këtë institucion të vuajtjes së dënimeve penale. Praktikisht sipas të dhënave nga ana e institucionit të ekzekutimit vendimeve penale Drenov Korç, numri i burgosurve është 465, ndërkohë që kapaciteti i cili është ndryshuar së fundmi pasi kapaciteti normal i këtij burgu ka qenë 345 të burgosur deri para 2-3 vitesh dhe më pas ja është shtuar numri i shtretëve dhe ka kaluar në 380, çka do të thotë që është i mbi populluar. Sipas avokatit, ky mbi popullim sjell edhe pasoja që sipas tij janë që nga kushtet e sigurisë e deri tek aktivitetet ditore që i garantohen çdo të dënuari brenda ambienteve të burgut. Një mbi popullim normalisht në përburgje sjell edhe pasoja, pasi mund të bëhet dhe bëhet i pakontrollueshëm rendi brenda institucionit të ekzekutimit vendimeve penale, pasi vështirësohet mënyra dhe mundësia për të menaxhuar konfliktet që mund të jenë nga jashtë brenda institucionit. Avokati shpjegon se mbi popullimi i burgjeve është pasojë drejt për drejt e politikave të gjyqësorit në vendin tonë, si dhe mungesës së një amnistie për një kohë të gjatë. E para është politika e gjykatave të cilat kanë prirjen për caktuar masën e sigurimit personal, arrest në burg. E dyta është politika penale përsa i përket dënimit.
ku gjykata tona aplikojnë vetëm dënimin me burgim, duke mos aplikuar dënimet e tjera alternative. Faktori kryesor është mos dhënia e amnistisë. Rreth një muaj më parë në një tjetër burg të sigurisë së lartë të vendit ton, atë të Peqinit, një nga të dënuarit ekzekutoi një të dënuar tjetër dhe plagosi dy të tjerë me armë zjarri. Ngjarje kjo që nxorri në pa edhe një sër mangësish në atë burg, që nga kushtet e sigurisë e deri tek mungesa e personelit të nevojshëm, krahasuar me numrin e të dënuarve që mbaheshin atje. Parashikimi meteorologjik njofton për era të forta dhe dallg deri në 3.5 metra që do të bëjnë që dallgëzimi të shkojë deri në 8 ball, ka detyruar kapitenerinë e portit Vlorës të anulojë të gjitha lundrimet gjatë ditës së njëjtë përveç mjeteve të vogla dhe atyre të peshkimit. Kapitenëria e Vlorës ka njoftuar se do të pezullohen edhe lundrimet e linjave ndërkombëtare të anijeve të pasagjerëve dhe transportit mallrave. Situata me mot të paqëndrueshëm pritet të mbizotrojë deri në mëngjesin e së premtes. Përkeqësohet situata gripale në vend, shkon në 15.000 raste numrit prekurve në javë, kryeson Tirana dhe Gjirokastra për numri më të lartë infeksioneve respiratore. Mjekët rekomendojnë kryerjen e vaksinës dhe shmangjen e kontakteve gjatë ditëve kur jemi të sëmurë. Luatit e mëdha të temperaturave përkeqësojnë situatën gripale në vend. Mbi 15.000 persona raportohen të prekur vetëm javën e fundit nga gripi AH1N1 dhe AI tipit B. Si pas buletinit të Institutit të Shëndetit Publik, kurba infektimeve vetëm po rritet. Javën e 2 të janarit janë rritur me 13% të rastet e prekura nga gripistinës dhe thuajse në çdo grup mosh. Pacientët më të shpesht në qendrat shëndetësore apo në urgjenca janë fëmijët dhe të moshuarit. Edhe javën e 2 të janarit raportohet rritje infektimeve tek moshat pediatrike, kryesisht tek fëmijët që frekuentojnë institucionet arsimore. Mbi 400 urgjenca në ditë i drejtohen shërbimit të pediatrisë në QSUT, ku mbizotrojnë komplikacionet nga gripi apo dhe mbivendosjet infeksioneve respiratore. Rritje të urgjencave dhe të shtrimeve në spitale po raportohet edhe nga shërbimi infektiv dhe ai i spitalit Shefqet Ndroqi. Javën e fundit kanë kërkuar ndihmën e urgjencës mbi 120 pacient në ditë, nga të cilët 20 kanë patur nevojë për shtrim në spital. Në këtë periudhë të dimrit dhe të qarkullimit të infeksioneve respiratore, Tirana kryeson për numrin më të lartë të rasteve me grip, ndjekur nga Gjirokastra dhe Durrësi. Ekspertët e Institutit të Shëndetit Publik konfirmojnë se gripi tipit A dhe B po dominon këtë periudhë ndaj COVID-19-s dhe virozave të tjera në qarkullim. Rastet po rriten dhe sipas eturisë së kurbës, piku i infektimeve nga gripi pritet të shënohet në fund të muajit janar, në fillim të shkurtit. Zyrtarisht në vendin tonë vetëm një person ka gjetur vdekjen deri tani nga gripi sezonal, ndërkohë që CDC, Qendra për Kontrollin dhe Parandalimin e Sëmundjeve Infektive në Shtetet e Bashkuara të Amerikës, thekson se vetëm për këtë sezon janë shtruar në spital me probleme nga gripi 150.000 persona, ndërsa kanë humbur jetën 9.400, nga të cilat 40 vdekje kanë ndodhur në moshat pediatrike. Qytetarët shqiptarë morën 53.7 miliard lek hua nga institucionet financiare, jo banka, deri në shtator të vitit shkuar. Pjesa më e madhe për të mobiluar shtëpinë, blerë pajisjesh elektronike, për të shkuar me pushime, apo për nevoja emergjente shëndetësore. Për të mobiluar shtëpinë, blerë pajisje elektronike, ikur me pushime, apo për nevoja emergjente shëndetësore, shqiptarët morën 53.7 miliard lek ose rreth 520 milion euro hua nga institucionet financiare jo banka deri në shtator të vitit të shkuar. Në raport me 2022-shin, kredia e dhënë nga shoqëritë e kursim kreditit u zjerua me 7 miliard lek apo 15%. Në qoftë se e shikojmë me klient të shërbyer brenda një viti, sigurisht një klient për shembull mund të arrijë deri në mesatarisht 2 ose 3 herë të marrë kredi brenda një viti, sepse janë kredi afatshkurtra. Në qoftë se e shikojmë nga ana e zonave, sigurisht që Tirana dominon, por dominon sepse edhe koncentrimi i popullsisë është në Tiranë. Të dhënat nga Banka e Shqipërisë tregojnë se tani më kredia e dhënë nga mikrofinanca po zë rreth 7% të totalit të uave të dhëna në arkun e muajve janar shtator 2023. Është konsiderueshëm, në qoftë se krahasojmë mikrofinancën para 5 viteve ishim në 2%, 2.5% dhe në çdo vit tregon rritje të kontributit.
Ulja e tavanit për kredit nga mikrofinanca vlerësohet edhe si shkak i rritjes së huamarrjes nga institucionet financiare jo banka. Ne ofrojmë shpejtësi dhe ofrojmë dokumentacionet të lehtësuara dhe jo kolateral. E duke parë që kjo funksionon dhe njerëzit tashmë kanë filluar të vlerësojnë kohën më tepër se çdo gjë tjetër, atëherë ne duam të avancojmë dhe e shohim domethënë investimin në teknologji, në digitalizim, në procese më të thjeshta, më të shpejta, shumë të rëndësishme për të rritur më tej. Ndërkohë, ndryshe nga sa po ndodh me kreditet dhëna nga bankat, normat e rritura të interesit bashkë me krizën e çmimeve duket se kanë ndikuar në shtimin e huave të kishia nga mikrofinanca. Kreditet papaguara në kohë arritën në 14.9% në fund të qershorit nga 13.2% fund vitin e 2022-shit. Për të dytë, në vetëm 2 javë, norma interesit bonove thesarit letrave me vlerë, të cilat përdoren nga qeveria për të marrë borxh, vjojnë të rriten. Rrjedhimisht në ankandin e fundit, investitorët ofruan edhe më shumë para nga sa qeveria kishte kërkuar. Normat e interesit të bonove të thesarit, letrave me vlerë të cilat përdoren nga qeveria për të marrë borxh, po vijojnë të rriten. Në ankandin e dytë të 2024-s atë të së martës, norma interesit të bonove 12 mujore u rrit në 3.44% nga 3.4% që ishte më herët. Nga 14 miliard lekë të kërkuara, qytetarët dhe sipërmarrësit shqiptar ofruan plot 14.8 miliard lekë. Njohës të tregut e lidhin shtimin e interesit për të investuar me faktin se pavarësisht se në rënje në raport me një vit më parë, normat e interesit për bonot e thesarit 12 mujore po gjallërohen. Kjo për shkak të vëmendjes së qeverisë të kthyer aty si kur më parë. Bonot e thesarit 12 mujore pritet të jenë instrumenti kryesor që qeveria do të përdorë për të marrë hua. Nëpërmjet këtyre letrave me vlerë, këtë vit parashikohet të garantohen gati 200 miliard lekë. Në total, për të mbuluar deficitin buxhetor, paguar borxhet e vjetra dhe për të financuar disa projekte, qeveria planifikon të marrë 415.2 miliard lekë hua. Sipas planifikimeve të Ministrisë së Financave, pjesa më e madhe e këtyre parave, mbi 378 miliard lekë, pritet të merren brenda vendit. Me anë të një eurobondi pritet të sigurohen edhe 36.6 miliard lekë të tjera. Rritja e normës së interesit për bonot e thesarit 12 mujore këtë fillim vit mund të jetë një lajm i keq për kredimarësit shqiptar në lekë, të cilët do të duhet të paguajnë më shumë për kostet e tyre të kredisë. Pas pak do të ndiqni Albin Kurti dhe Aleksandar Vučić u bën bashkë në një panel për diplomacinë në Ballkanin Perëndimor gjatë forumit ekonomik botëror të Davosit. Kryeministri i Kosovës tha se siguria gjeopolitike e rajonit tonë është thelbësore për sigurinë evropiane. Pakistani ka nisur sulme me raketa në Iranin fqin, dy ditë pasi një sulm iranian ndezi marrëdhëniet midis shteteve bërtamore, dy vendet, e shojnë akuzat të ndërsjellta për strehim të terroristëve. Për të parë lëvizja vetëvendosje, shpreh gatishmëri për mbajtje të zgjedhjeve të parakoshme parlamentare. Nënkryetari i partisë Glauk Konjufca, ndryshe nga i pari i qeverisë Albin Kurti, thotë se zgjedhjet duhet mbahen sa më parë, ashtu si shkërkon opozita. Kryetari i kuvendit Glauk Konjufca një herazi nën kryetari lëvizjes vetëvendosje nuk përjashtoi mundësinë e mbajtjes së zgjedhjeve të jashtëzakonshme në Kosovë. Pasi Kurti dhe Bislimi kishin mohuar diçka të tillë, Konjufca bëhet zyrtari i parë i lartë i partisë në pushtet që tregon gatishmërinë e subjektit për zgjedhje të reja. Konjufca tha se mendojnë që zgjedhjet e reja duhet të mbahen sa më shpejt dhe se mazhuranca pajtohet me opozitën për këtë çështje. Sipas tij, gara do të bëhet vetëm për vendin e dytë. Sa i përket rezultatit të zgjedhjeve, çka më thon, sondazhet janë opinioni publik po hulumtohet vazhdimisht edhe prej organizatave ndryshme edhe prej partive politike të cilat vetë piporositin këto sondazhe. Rezultatet janë të qarta. Unë mendoj që ka me kon një garë shumë e ashpër për numrin 2. Konjufca nuk e cilësoj as befasi koalicionin mes partisë Ramush Haradinaj të AK dhe nismën e Fatmir Limajt. Koalicionet ka ndodhë në Kosovë në të kaluar në gjithmonë, po ndodhin edhe tash, nuk është ndonjë befasi. Alianca ka qenë edhe më herët në një koalicion me nismën, me sa e mbaj me nënë, po ndodhë sërishtë. Si pas kalendarit, zgjedhjet e rregullta parlamentare duhet të mbahen në fillim të vitit 2025.
Alianca për Ardhmërinë e Kosovës dhe Nisma Social-Demokrate kanë nënshkruar marrëveshje koalicioni për zgjedhjet parlamentare. Liderët e këtyre forcave politike ftuan edhe partitë të tjera që t'ju bashkohen. Alianca për Ardhmërinë e Kosovës, Ramusha Radinajt dhe Nisma Social-Demokrate Fatmir Limaj krijuan një koalicion parazgjedhor. Të dy partitë në zgjedhjet e ardhshme parlamentare do të garojnë në një listë dhe do t'ju ofrojnë qytetarëve një program të përbashkët qeverisës. Haradina ju shprese nevoja për koalicion, erdi pas gjendje së rënd në të cilën po kalojnë qytetarët e Kosovës. Ne, pra së bashku, në diskutime tona gjata, e që janë disa mujshe, kemi vlerësu se qytetari i Kosovës kam betë i pa përfasu, e slanë vetëm, e në rastet caktume, edhe i luftumë, për atyre që ishdasht në për kujdes për te. Në këtë rast, i luftum nga qeveria Kosovës. Një bashkim që ka për objektim, kjo bashkim me ullë e me amortizu për polarizimin e shëqirisë Kosovare. Një bashkim e cilë vjen me alternativa, e NATO alternativa e aksione, kanë vetëm një objektiv, me prodhut mira për vendin. Dhe NATO të mira, me ka pjesëmarrëse gjithë qytetarët e Kosovës. Haradinaj dhe Limaj u shprehen të hapur për bashkëpunim pa kushte me partitë më të mëdha parlamentare, opozitare, PDK dhe LDK. Edhe siguroj që nëse kolegët opozitar në këtë rast PDK dhe LDK dëshirojnë me bashkëpunu, me kriju një bashkim politik opozitar, me dhoni opcion e qeverisë së vendit dhe nuk do të kërkojë kusht, nuk do të paraqesë asnjë kusht. Po do ta mbështesim bashkimin. Po hapet një derë për të gjithë ata që janë të interesuar për ta fuqizuar këtë bashkim dhe këtë alternativë të re, e cila besoj unë do të jap krejt një energji e dinamik të re skenës politike në Kosovë. Në deklaratën politike që firmosën, Haradinaj e Limaj janë renditur 18 objektiva me të cilat do të kërkojnë votën e qytetarëve të Kosovës. Në dy prej 4 komunave me shumicë serbe në veri të Kosovës, atë të Mitrovicës Veriut dhe në Leposavić, kanë nisur mbledhja e firmave për shkarkimin e kryetarëve shqiptarë. Organizatorët, lista serbe dhe qytetarët pretendojnë se i kanë firmat e nevojshme. Vrullshëm dhe në mënyrë të organizuar, kështu nisi mbledhja e firmave për peticionin e shkarkimit të kryetarëve shqiptarë në dy prej 4 komunave me shumicë serbe në veri të Kosovës. Erden Atiq në Mitrovicën e Veriut dhe Lulzim Etemi në Leposavić, që dolën nga zgjedhjet e prillit të vitit të kaluar. Organizatorët pretendojnë se firmat e nevojshme janë mbledhur. Dalja e qytetarëve është vërtet e madhe dhe unë mendoj se ne sot do të arrim të mbledhim gjithsej 3.649 shkrime, sa është e nevojshme për ndërimin e kryetarit, ndërsa supozoj se ky numër do të jetë edhe më i madh. Më duhet të përmend se një gjë të tillë kemi pritur një vit, për faktin se e konsiderojmë se kryetari është jo legjitim, është zgjedhur në mënyrë jo ligjore, nuk përfaqëson votën e popullatës shumicë, por as të komuniteteve të tjera që jetojnë në këtë hapësirë. Në të njëjtën linjë të orientuar edhe nga lista serbe, shprehen edhe qytetarët që firmosën. Danas podpisojmë peticiu. Po nënshkruajmë peticion për ndërimin e kryetarit të komunës së Mitrovicës Veriore. Nuk duaj që t'ishtë aty, nuk është zgjedhur në mënyrë legjitime dhe nuk e ka përkrahjen e popullatës e cila jeton veri të Mitrovicës. Serbët në veri janë mobilizuar në përmjet rrjeteve të ndryshme sociale, duke bërë thirrje që të nënshkruhet peticioni. Pas mbledhjes së firmave, KQZ mund të verifikojë nëse personat që kanë nënshkruar janë votues të regjistruar. Nëse edhe KQZ konfirmon se gjithçka është në rregull, atëherë i kërkohet presidentes Vjosa Osmani që të shpallë zgjedhjet e parakoshme. Albin Kurti dhe Aleksander Vučić u bën bashkë në një panel për diplomacinë në Ballkanin Perëndimor gjatë forumit ekonomik botëror të Davosit. Kryeministri i Kosovës tha se siguria gjeopolitike e rajonit tonë është thelbësore për sigurinë evropiane. Atë që nuk po bën të mundur bashkimi evropian e bëri forumi ekonomik Davos. Kryeministri i Kosovës Albin Kurti dhe presidenti i Serbisë Aleksander Vučić u bën bashkë për të folur për dialogun e diplomacisë së Ballkanit Perëndimor. Në të njëjtin panel ishin edhe liderë të tjerë të rajonit, si dhe presidenti e Komisionit Evropian Ursula von der Leyen. Kënaqësitë isha pjesë e panelit në forumin ekonomik botëror për të diskutuar dialogun e diplomacisë së Ballkanit Perëndimor me Ursula von der Leyen,
dhe personat njohur nga rajoni e më gjerë. Siguria geopolitike e rajonit tonë është thelbësore për sigurinë europiane, prandaj tema është e një rëndësie të madhe. Gjatë forumit ekonomik botëror në Davos, Kurti ka pasur takime të ndara me personalitete të ndryshme botërore, të martën ai ka takuar ndihmës sekretarin amerikan të Shtetit për Europën dhe Euroazin James O'Brien, me të cilin diskutoi për aktualitetin në vend dhe rajon. Shtetet e Bashkuara janë një mik dhe aleat i çmuar, ne presim bashkëpunim të vazhdueshëm, nënvizoi Kurti. Në fillim të punimeve në Davos, Kryeministri i Kosovës ka theksuar se prioriteti takimeve bilaterale do të jetë siguria e Kosovës dhe mos shkelja e marrëveshjeve nga ana Beogradit. Nga ana tjetër, presidenti serb Aleksandar Vučić zhvilloi një bisedë me ndërmjetësuesin evropian Miroslav Lajçak në Davos, bisedë hapur me Miroslav Lajçakun për situatën në Kosovë dhe Metohi dhe kërcënimet me të cilat përballet popullata serbe çdo ditë, të cilat kërcënojnë paqen dhe stabilitetin në rajon, ka thënë Vučić përmes një postimi në Instagram. Ai përsërit akuzat e zakonshme në adresë të Kurtit, se po kërkon të bllokoj dialogun dhe të dëboj serbët nga Kosova, por pa ofruar ndonjë fakt konkret për këtë. Vet Lejçaku ka thënë pas takimit se me presidentin serb diskutoi për çështje urgjente. Pakistani ka sulmuar Iranin duke u përgjigjur sulmit të këtij fundit dy ditë më parë, ku mbetën të vrarë dy fëmijë. Sipas deklaratave të dy vendet, akuzojnë njëri tjetrin për strehim të terroristëve. Pakistani thot se ka nisur sulme me raketa në Iranin fqinj, dy ditë pasi një sulm iranian ndezi marrëdhëniet mes dy shteteve bërthamore. Pakistani thot se sulmet kishin goditur strehimet e terroristëve në provincën kufitare Sistano-Balochistan. Mediat iraniane raportuan se tre gra dhe katër fëmijë ishin vrarë. Të dy kanë akuzuar prej kohësh njëri tjetrin se strehojnë grupe militante që kurin sulme në rajonet e tyre kufitare. Të mërkurën në mbrëmje, mediat iraniane raportuan se disa shpërthime u dëgjuan pra kufirit me Pakistanin rreth qytetit të Saravanit. Ministria e Punëve të Jashtme të Pakistanit konfirmoi sulmet në një deklaratë dhe tha se një numër terroristësh u vran gjatë operacionit të bazuar në inteligjencë. Veprimi ushtarak i Pakistanit vjen pasi ai dënoi jashtë sulmin e Iranit të martën, i cili tha se vrau dy fëmijë. Ndërsa Irani tha se sulmet e tij kishin për qëllim një grup kryengritës me bazë në Pakistan, por ky i fundit tha se civilët u vran. Ajo kishte paralajmëruar Teheranin për pasojat të rënda për veprimin ilegal dhe ndaloi ambasadorin e Iranit të kthehej në vend dhe gjithashtu tërhoqi të dërguarin e tij nga Pakistani. Irani këmbgulli se sulmet e tij kishin për qëllim vetëm Jaish al-Adl, të cilin e etiketon një grup terrorist dhe jo qytetarët e Pakistanit. Megjithatë, fqinjesa në lindje ishte indignuar nga veprimi. Pakistani tha se kishte ndodhur pavarësisht ekzistencës së disa kanaleve të komunikimit. Të njëjtën, Pakistani mbrojti sulmet e veta në territorin iranian, duke thënë se veprimet e tij kishin për qëllim vetëm terroristët të njohur si Sarmatars. Ky veprim është një manifestim i vendosmërisë së palëkundur të Pakistanit për të mbrojtur sigurinë e tij kombëtare kundër të gjitha kërcënimeve, tha Ministria e Jashtme. Pakistani thot se respekton plotësisht sovranitetin dhe integritetin territorial të Iranit, dhe qëllimi vetëm i aktit të sotëm ishte ndjekja e sigurisë dhe interesit kombëtar të Pakistanit, i cili është parësor dhe nuk mund të rrezikohet.